ata të cilët e filmojnë sot në këtë gazmen, e kemi vëllon tonë, Samira Zemin, studio, Mitrovica!
qedri se na sonde doj me shkri. Hajde, hajde, blot me pare, luje valen, vaj shqiptare. Luje valen, ble qedri se na sonde doj me shkri. Lady, lady, zupa model lady. Agron Vasnia, 4.000 euro. E kanë në fitro. E lavni vokshi, 2.500. E la gendrisha, tritera. Dhe Berisha pra i galon 2.000 euro, zotë da shpreqet.
Kush ka dal Më lunë në rethe Më lunë në rethe Arjana luke Me familjen Si princeze O si princeze Për tër boba nona Qike në vete Qike në vete Arjana sonte Në qamit kuqe Në qamit kuqe Tre vlasnija i motër bot për celin nuse O tre vlasnija i motër Po të shoj nuse Në një në sonë dhe në Dullë me lujte Da shbesimi Bën me këtu e Si dhe arjan atë shami Luje valen pak mami Da shti sot dhe për me kal Luj që shekve par të këval Si dhe cile arjan atë rindim Luje valen pak mami Da shti sot dhe për me kal Luj që shekve par të këval